Kur fermerët zbritën në protest, Edi Rama si kryeministër dhe Lulzim Basha si sfidant diskutonin në Kuvend ndarjen e parave të buxhetit të shtetit për vitin që vjen. Me thirrje dhe pankarta për të tërhequr vëmendjen e ligjvënëseve, marshuan për 2.5 kilometra deri para bashkisë së Lushnjes, kundër ndryshimeve të paketës fiskale 2022 dhe mbështetjen e munguar për bujqësinë. Me vete kishin marrë edhe një pjesë prej prodhimeve që thonë se po mbeten pashitur, të cilin nuk e hodhën për të shprehur zemërim, por e falen si ushqim. Sot nuk hidhet asnjë fije. Kjo është buka jonë, edhe ne jemi të vendosur deri në fund, kur çdo që do të lozi me djeshën tonë do marrë të njëjtën përgjigje. Por buzarkave me perime ndezën qirin, si përshpirtje për bujqësinë shqiptare. Si kur më parë, sheshi para bashkisë së Lushnjes ishte mbushur plot me burra e gra, që aty nuk i kishin sjell partit për politik, por politikat për fermerët. Nafta po ngrihet, domatja s'po shkon. I japim votën e dinamës tre herë ishte dhe bëjmë protesta pasi. 20% që na tha shteti që do ta mirni, ne se morëm as 20, as 15, as 6, tani është bërë zero fare. Profesuesit e 40% të forcës aktive për punë që sjellin 20% të ardhurave të prodhimit të brendshëm bruto janë kundër skemave të qeverisë, ndër të cilat heqjen e subvencionimit me 6% të TVSH-s. Vetë ata kanë 6 propozime që kërkojnë të përfshihen në paketën fiskale deri kur të miratohet në dhjetor. Ne nuk do ta lëmë ndoshta një qeveri të papërgjeshme të vendosi për fatet tona. Do gjejmë formën dhe mënyrat. Protesta u zhvillua nën monitorimin e rrep të policisë, por gjithçka përfundoi në mënyrë paqësore.